Na jemi aty për me i arktu dëgjues jo më i mërzit. Cilat tematika i trajton më shumë me më shumë qef në radio? Une i kam dy emisione që i moderoj, është Pasdita Sportive edhe Nini Dyshi. Te Pasdita Sportive s'kisha folë najsa në shumë, për të se une dhe sporti jemi shumë lartë, këta e kanë mësu edhe dhe gjust. Po te Nini Dyshi kryesisht mundohemi me Blendin me izgjedhë temat cilt, e shohim që pozicion interesim të dhe gjust, e shohim që mandej nuk po ndalën të thirë, e shohim kryesisht jemi mësu edhe dim se që ka dojnë do gjust. Jënë tema që jënë pak ma shumë fani, relaxuse, jo tema serioze në isa. Në momentin që e thojmë një temë, do shta na kemi mëndu me qenë fani, po thirë dikur shprej do gjuse, janë ndronë kohën me njerë ndronë tema, sepse na jemi aty për me i arktu do gjusë jo me i mërzit. Dhe këto janë po besoj temat që edhe ti ki qef mi trajtu me ta, apo ki tema tjera që kishe pas qef mi trajtu? Jo, se kjo edhe mu më bën mirë, kërë e shohë që po arktohen dhe gjusë, po ande normal që edhe one jo me dhe disponimi jam vrehet edhe, kur ata mërzitën, pa dyshem që kemi mu mërzit edhe na kështu që jo, është mirë edhe për mu me pas diqka ma fani, ma arktuse. Ta shikom një 8 vjetë për voj në gazetari, kom trajtu tema, nuk di a ka tem që se kom trajtu. Do me thonë, jo më konë një farë gazetari universal. Sport nuk pas nga trajtu. Ma me qef e kam, ndështë adhëm për shtatet me mosh, edhe në këtë epokën që përjetojmë, po une ma me qef e zgjedhi teknologjin edhe veturat. Për shka e kam edhe emisionin tash. Po, emisionet serioze nuk më shkojnë. Nuk di me folë seriosisht, ndështë adhëm di, po nuk e bëj me qef. Kurse bërë një pun me qef, atëherë, nuk është qëtec mirë. Kështu që qa do që s'ka politik, qa do që s'ka ndë një gjarjet dhimshme, edhe pse edhe ato janë gjarjet ndjeshme, po ndështë nuk janë për mu. Kështu që ma shumë jam ka teknologjia, sporti, veturat, jam në regullë me qato. Ashtë seriositetet edhe i okej. Po, për shambull e kemi me Kaltrine, ne kemi emision të lirë, bojmë temat ndryshme, po normal që gjithmonë me përshu atë energjin që unë e kom edhe gjatë ditës, se gjithë më njojnë si një njeri që jam pozitiv, energjik, edhe që nuk më zëmë vend i vend që thojnë. Pësoj, nështë ta pas të dëgjusve dhe numrit të thirjeve, e den paka shumë edhe ata që ka kanë qef me një, cilat tematika. Janë ma shumë ato që kanë bojnë me tematika sociale, ku mund pak edhe me u shprej ma sinqerisht edhe ma seriosisht, apo ato ku veshtirit edhe e ep një ranë hajgare edhe nalë. Kjo e dyta, ak ma shumë. Se kryesisht edhe tema që i bojmë nuk janë shumë serioze. Edhe mundohemi jo me pas debate aty serioze, po sa ma shumë që njerëzët, kër e dim për shambull, na kemi do gjuhë cilt e din orarin ton që jemi prej orës 22 deri në ora 1:15, edhe i lajnë pun të tyne, hypjën veturat të tyne edhe veç parkohen dikone edhe na dëgjojnë. Nëse na kishim folë të nkohen seriosisht debate, do me thonë diçka, së po besoj që ishkon që kjo interesim edhe që kjo vullnet me dalë, na ndora, mu bo bashkë me shokë, me hypjën veturë edhe me na dëgjuhë. Po kryesisht mundohemi me njallë nostalgjitet, me tema që mundohemi me këthy pak në ko. Kryesisht që kjo është, me ndoshta krejt halet e ditës që ka i kanë kur të thirin të Nini Dyshi me i largu edhe me konë sa ma të relaxum prej ditës që kanë kalu diri në ora 22. Trajtimin matë mirë që e ke marë prej najtë dëgjusit në radio, që e një të mirë? Nuk ka shumë, nuk po di me veç, po, një për shambull e kemi një dëgjuz, one shumicën e rasteve i di emrat edhe i di kush po telefonon, po ka një herë ka naj dëgjuz që gjithë veç ato i thomë që shëpate e emrin, ose si për shërë, qaj së më kujtohet, edhe është një dëgjus, është Iliri, prej Mitrovicës, u sigurova që s'pëja huqi prap me emër, që ma ka bo një dhurat.
Irisi me thonë, thane se ja qëllon, se cili jo mën, që shëko me emrin, e kini dhurat. One së pun kujtojt, aja kom qëllu, asë ja kom qëllu diqka, po prap dhurata, do me thonë, e gjeta në recepcion në Radio Dugagjini. Jo, do me zdosh më rrish, du të me konë dhurata, po kur thirin, për shumë, ka pas në jere që kom mungu në radio, kom pas diqka që kom marë pushim, edhe jo më hi veç me dëgju emisionin, të isha që shosht me dëgju emisionin tëndë. Edhe kom pa që kanë thirë dëgju se dhe kam vetë ku është më regal Trina, ndoshta që kjo është ajo që më ka bo mas miri me undi se e vrenë që ata për e vrenë mungesën tëndë edhe podojnë me qenë ti prezente në atë emision.